Mirë më në gjithë edhe për ju vatje në studio, këna si që këtë lidi direkte me bo jashta, jashta zyreve, po me, me tematika shumë të mira. E kësaj here, kemi ardhër drejt e tek instituti për, për gjërat të rëndësishme për arsime profesionale, e që kemi me folë për një bisit bësë shumë të këndshme me drejtoreshën në këti instituti, se që ka bëjnë saksisht, sa e promovojnë punën e tëre, edhe sa është ndimis shumë e madhe për kreta të që dojnë me ndjekë programet e këti instituti edhe me pas një tarë dhe një karje shumë sukceshme. Këtu me mua, pranë në me është Vjolita Dema, drejtori i shekti institutit që kam knatësin me ju rumi sardë. Falim dhejë që, dhe që kene gjithë kote e një pjesë e institucionit tonë. Një herë të gjithë dëgjuesve dhe shiqësuesve ju urojmë me mëngjesin. Ço uh, shnis mëngjesi për ty? Uh, në sa ora zgjor zakonisht për medalet dhe tek tematika jon. Uh, Faleminderit të ne zakonisht zgjohemi herët dhe nisim ditën që nga ora 7 mëngjesit, kurse nga ora 9, 9:30 fillojmë punën këtu në institucionin ton. Po flasim pak për institucionin ku jeni jo edhe dritoreshe dhe u theq, ka shumë programet mira për shumë tri që e gjenë vetën këto, nëse më na flosin pak, pak ma shumë edhe më nga dhonë detaje se qka është kë institucion edhe qarë programe ka. Po, institucioni uh... Instituti për afsime profesionale këtë së, është një shkollë private e cila është themelu prej dy pronarve. Fakt, faktikisht i ka 18 programe dhe cila i ka edhe disa programe inovative dhe për hirtë parë që plasohen në Kosovë. Kjo është, është shkolla më e madhja në faktikisht dhe me tani në nivel të Kosovës, përshkak se gjithmonë janë akreditu nga 3-4 programe 5, ndërsa kjo instituti jonë i ka 18 programe. Arsia ka qenë që qytetarë tanë dhe në zonë studentet të jenë, të i jen, kënë të gjithat këtu ofër, dhe me thonë, përmërësish për i drejtimeve që ata kanë mendu të i në të armen. Bo, të rego pak për dirisa po vlasin për institutin ko punani dhe dheqni, dhe, që është njësi gjithë shka, që shënë konë fillim me të juve është ta, a e pat let me arrit diri këto ku ta shini me shumë suksese dhe prapavetës keni shumë studenta që kanë arritur suksese fa ljushë. Falë, do me thonë, pregatitjeve profesionale nga dy bashkëpronarë, do me thonë, të jetës akademike dhe profesionale, kam mendur që do tjetë një institut, një shkollë profesionale e duhum për shtetin e Kosovës. Po, Ndolim e pak edhe të kështu din, të atës janë të knoqëra, të atës është ta me i preferumë, sepse vlinë cikët që janë disa programe që në është ta nuk janë po asë një janë Kosovë, po që janë shumë promovuse për ta. Po, ne i kemi gjithsej 18 programe dhe këto programe janë në fushën e gastronomisë, parokerisë dhe kuptohet në ngroje ujë, kanalizim dhe instalusi elektrik, saldatorë dhe janë programe në përgjësi që janë të kërkunë në nivellët Kosovës. Po mendoj që arsimi profesional tash është në pozit shumë të mirë dhe ka marë një hovët në tregë dhe po mendoj që ne kemi këtu edhe studenta që studiojnë, po një kosisht, dhe studiojnë në fushën profesionale. Kjo është knashme dhe është pranushme për shtetin e Kosovës sepse është bërë vëdisimin në fushën profesionale. Dhe unë mendoj që ka tregjë, jarëzakonin shumë që të ritanë në përgjësi të arsimohen këtu dhe me njëherë të plasohen në tregjë dhe të gjenë një punë të duhur që ata kanë mendur, që kanë ndru. Kër jemi vjeli të kë studenta, të kë në zonë, më tërgo pak sa është nëmëri tëre në, në këto momente dhe si varion është ta me, me periudat sa këtume dhe me programe që ju i keni? Me të thënë do me thënë, fillimisht nuk kam qenë edhe gjithë një skeptike që nuk do të ketë. Po, si biznes i rinë, normal që i ka sfidat e veta dhe na sfidohme ato gjona, po si do që tjetë, Ardhja e studentëve është shumë e knashme dhe mendoj që pres që do të ketë edhe ma shumë. Po, por flasim pak edhe për disa programe që janë shumë të mira edhe për ata studentë që doin të shkuajnë jashtë vendit. E dim që na dijk kjo kjo pjesë, po ç'as e shek atikën e trive pak, po edhe këto programe që janë shumë të mira edhe shumë të veçanta edhe që i kanë intuitiv. Unë mendoj që nuk është e mirë ta diskutojmë qashtjen e daljes jashtë sepse tu ka hapsira jërzak një shumë përpunësim, e sidon mas të ashtë për tri, dhe ky programi njën të real, që posedon fushën teorike, praktikën laboratorë, dhe praktikën në institucionet, ku ne kemi marveshjet bashkëpunimit, besoj që do t'jenë shumë profesional kur dalim projektuit dhe do t'a gjenë vetën me njëherë në vendet punës. Unë marveshjet e bashkëpunimit që i kam bu me institucione, me renome në Kosovë, të gjithë kanë kërkesa për punësimin e studentave tonë. tanë. Në me thonë, studenti jonë, kur vjanë këtu registruat e krymë punën teorike, praktike në laborator, dhe do të shkonë në një prej institucioneve ku ne kemi marveshjet bashkëpunimit, a i nësë të interesur, ka me ngella të në punë. Kjo është e, për... e, e bukra që nuk duhet ta amendojmë daljen jashtë të rritë sepse unë mendoj ka hapsirë për punësime në Kosovë. E thash pikrish për këtë se edhe Violeta dhe bashkëshur të iso janë stojkisht kunder e, largimit të trive nga, nga jashtë, dhe luftoni për këtë me këtë programe ka është mira pikrish, është një mesajsh i mirë që ja vlenë me, me edhon. Pëndalim e pak të këtë dita ju që shkonë për gjithësi në sa ura vinto shtanë zonësat për mindi këtë programe, pak ka shumë një piesë e ditës në, në institutin këtë stë. Me të në ne fillojmë prej orës në në këtë cëja është e hafne, me thon, ne deri të, të në në derin orat të të kemi mësim, kemi tri kuhna kur kemi studenta këtu, fillojmë prej orës 9 dheri në ora 1, fillojmë prej orës 2 dheri në ora 5, dhe prej orës 5 dheri në ora 8, 9, kështu zgjohet, me tonë, koha e ligjëratave të studentve. Dhe kështu i kemi kriju hapsira të gjitha ta që dëshirojnë të studiojnë këtu në shkollë të ne, të kanë hapsira në tri etapa ditore për të vazhdu studimet. Nuk ka mundësi, me thonë të ne që jo ku ka paradita, ku ka mësë dita dhe nuk ka mësisën për shtatit orarit të orari na, ka orarin e për shtatit në gjithë doku që vjenë. Kemi edhe shtu në djela, do me thoni kemi disa programe që kanë kërku me shkëputje, pa shkëputje nga puna, do me thoni që vini ndjekin me orar pak më gjatë shtu në djela mësimet. Shumë i një mundësi bëse shumë i mirë për këtë nëzansë dhe studentë. Violeti e den edhe pjesën e minutajës dhe të kohës, po nuk po du me ndëpri këtë bisej dhe këtë lidi direkte, pa ta bëdhe në pjidjo për fond, që shpër eshe tardë me një këtë institutë, a ja, keni me vazhdu me usë edhe me usë me programe treja, dhe për në fondi mesaj në ashta? Po, pa po tjetër, na planifikojmë dhe kemi projekte për zgjërimin e këtë institucioni, dhe institucioni, e, do tjetë një imajë i mirë një vend Kosovës për gjitha ta që dojnë të vinë dhe të kryin një arsimim profesional në këto programe tona. Ne kemi të të ndajt, po shpesojmë që shumë shpejt do të arritim numër e programeve në institucionin tonë. Dhe besoj që do të kemi sukses së bashku, nuk për flasë si ne biznes, por më përgjësi edhe institucionet tona që bashkunojnë me ne do të kenë sukses, ata do të marrin marrë në nxansa tonë dhe do të furnizohen me bashkëpontorët e bashk vetë që profilet e veta që i kanë në për institucione. Edhe onore edhe shpresoj që këto programe me më uzgjatë edhe më uzgjëru edhe më ushtu sa ma shumë. Falim shumë, e di që kjo pjesa e zgjimit është pak problem, po të falim shumë për këtë lidit direkte. Falim dire të ishte knasi e një të mirë së ardhën qdo ko. E, për juva vati në studio, ishte knasi që patëm këtë lidit direkte, ne do të kemi edhe një lidit tjetër direkte, por një një vend tjetër nga këto, unë ju përshëndaz linja për juve.